Ja, pra ku jemi rikëtyre këtu në studion tonë, sepse për faqe dhe lajmet sportive në mbarë Shqiprinë të koka vetëm një emër. Ai është djali i Arti Tiranës dhe është Taulant Seferi. Përshëndetje, mirë se na erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se jeni. Kënaqësi e madhe që na erdhe këtu sot i ftuari Lej Krajës. Lej. Po, janë të pasur gjithë këtu në studio duke përfshirë të Kladin, po Kladi mos fal se. Jo, shumë i talentuar realisht çdo faqe gazete dhe çdo ekip këtu në kategorinë superiore flet për Taulant Seferin. Pra është i lakmuar, është djali, siç e thamë, e Arti Tiranës, është pjesë e kombëtares shqiptare, ka një eksperiencë, vjen nga Kumanova. Dhe intervistat e tij janë të ralla, kështu që jemi shumë mirënjohës që na ka pranuar ftesën këtu në emisionin tonë dhe na ka mbërritur. Sigurisht nuk kemi një emision tipikisht sportiv dhe për këtë do ta marrim shpirtin, s'kemi hallin se si ti bën top. Kemi hallin se si jeton ti. Ja, po tjetër. Me kënaqësi ka marrë këtu dhe më vjen mirë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë që erdhe. Mirë, si ishte, na përshkruaj pak emocionet, si ishte të përmosje me Tiranën, se qesh Klajdi, se unë jam fanze e vllaznisë, po me Tiranën. Jemi dy veta me Tiranën në tavolinë, jemi dy veta me Tiranën. Sepse ti ke luajtur në një kampionat zviceran që realisht ka patur skuadër elitare si Young Boys, për ato që nuk janë në DNA është një top skuadër, kështu që që të vish këtu na përshkruaj pak si eksperiencë. Jo, në fakt, kohën e fundit atje në Zicër me Young Boys-in kam pas pak probleme, se nuk kam lujt shumë edhe... Po përre se me anë Tiranë, për të regoj se telefonatën me Tefik Osmanin, dhe më thonë drejtorin sportive, kam bëha 11 natës dhe transferin e këna kry në ora 11 mbramjes. Edhe se para sajnë, unë e kisha bëha një para kontrat me një ekip zviceran, po kur mori Tefiki, edhe normalisë unë e kam njoft klubin e Tiranës me histori si ashtë e madhe, edhe edhe thash po, okej, do e provoj këtë eksperiencë, do vi në Shqipëri, janë njerës të mi, është mentaliteti im, dhe do vi me kënaqësi dhe kështu që atë para kontratë, u dashtë që ora 7 më gjesë më... Sekundët fundit e mërkatos, me sa maj më nënë, dhe me thënë ishte një transfert me shumë buj, dhe me thënë ishte transfert e më bujshme, mos të më bujshme që është bërë deri më tani në këtë vitë, se u bënë paka shumë 2 vite në kategorinë superiore. Kishte pak edhe, qysh me thënë, në stres se sa u bo lojmin se edhe në Tiranë, pas taj kishte blokim mërkatoj e Tiranë, dhe pas taj u bo buj kështu, po mund të them se u doshtë, do me thënë, në atë folja me drejtorin sportiv Tiranës, dhe u doshtë më njësë më zgjua dhe me lejmëru drejtorin sportiv të klubi Zvistran, që me thënë se nuk do vise dhe iki në Shqipëri me lejmë për Tiranë. Dhe kuptohet jo është habitur, që jo të nësila për të shku në Shqipëri, do me thënë, në mendjen e ti, apo ja? Po ja, mirë, se unë ja spjegova, pasaj thash se po iki, se ashtë shteti im, janë njerës të mi, familia ime ashtë afer, dhe po shkojme provu eksperiencen, është klubi madhë Tirana, dhe pse ja. Dhe si kanë qënë në faktu dy vite me Tiranën? Ne ty ke dy tifos Tiranës. Derbit, me fanatiks që i ke gjithmonë pranë, dhe me thënë është... Jo, është, me thënë drejten, në 6 mujtë e para, erdha këtu, nuk kam mujtë, nuk kam pas hapsira, që me thënë, s'kam mujtë mu adaptu shpejtë. Po pas taj tash i kam bërë një vitë edhe jam adaptu shumë mirë, jam su me njerës edhe po adyshim se atmosfera është shumë e mirë. Kampionati shqiptar është mui me thonë se ka shumë nivel të mirë edhe për lojtarë tri është një kampionat trampolin shumë e mirë për me ikë në Evropë ose edhe këtu afër në Balkan. Po, shumë kanë shkëllqyër këtu edhe dhe me thonë bje në si përsa i përket të mërkatos. Gjithë ti dhe me shumë po transport në Kroaci, nga Kroaci e shkojnë po prapë në një kampionat tjetër. Kështu ti, po na jep një parë shikim përsa i përket të objektivat. Po, po, normalisht se unë kam marrë këtu me bo mirë. Piks pari me bo mirë për vetën, me bo mirë edhe minimum edhe klubit, po edhe klubi mu, si që kam thonë fillim, dhe normalisë unë e kam marrë për një trampolin. Karjera e futbolist e ka kështu, kur je on top, do njerë nuk shkane, ke parasysh, e përsa i dush me bo një hapë mrapa për mi bo dy para. Po, sigurisht. Edhe kështu që unë e kam menu këta, dhe shpesoj që kjo gjusë me sezon të më shkoj mirë, të bo gola, dhe pas taj do shojnë në fund se që do ndohë. Në deshën e fundit ne ishim që pëpam derbin Tirana Partizani që pati dhe një shtyrje në fakt për shkak të sjellje si o tishme të. Si duket eksperienca, po themi, në fush dhe jashtë saj, sigurisht ti ke vetëm rreth një vit këtu dhe brënda skuadrës janë gjërat pak më të thjeshta, shok, miq. Po Tirana jashtë kryqiteti, si të kam ikëprit për vetë se Tirana si klub? Shumë mirë, me thonë drejtën 6 mujtë e parë s'ka mujtë më ambientu, as me njerës, as shumë. As Tefiku nuk më dimoj. Po mirë, Tefiku ashtë e ka pozicionin e vetë, jemi profesionistë, atë jemi në punë, po
me thonë drejten, nuk ka se kam shiju shumë Tiranën apo jetën e Shqipërisë, shumë se jo e dim pandemia, jo ora 11 janë mbyllur. Në kod vështira ke ardhë shumë. Kështu që janë tash teme, thjesht të teme këto që thonë goca, të kemi parë taulanti në lokale, kështu po, se tani ti bie në sy, je bjond, nuk ka shumë këtu, si bujqil, dhe me thë nuk ka një pamje. Sum ka ndo se, si që keni po edhe vetë ju, nuk më pëlqenjë shumë me dalë në për intervista, nuk më pëlqenjë shumë kjo medjet, e ke parasysh? Jo, zë dalë është i pare, ti thjesht do pozosh. Po, e ti po, nuk i përgjigje pyetjes lejt, në fakt, flitet shumë si kur ti del, vajzat, thonë, jo e pam taulanti, këtë e pam taulanti, është i pëlqyrë nga vajzat, ke sukses me vajzat. Sukses. Është e vërtet kjo është atë apo jo? Na pëlqej. Po jo, se nuk kam dalë shumë, drejt po them, nuk kam dalë shumë, sidomos nga që pandemija, ka parësysh ka edhe probleme, edhe ju e dini se futbolistët, okej, janë qendër të vëmendjes e rediku, po... Po, sidomos përsa i përket të lajmeve rozë, ose... Po, duhet me majtë pak edhe regjimin, se po se majtë e pastaj në fushi... Pra se rëndësishme është, sepse ne kemi ftuar këtu personalitetet sportit, se rëndësishme është sidomos për ju futbolistët, mbajtja e një regjimi të hekur dhe përgjatë kampionatit, apo përgjatë, sepse është shumë e thjesht të rëshkasësh kur ke famën, kur i ke mundësit, kur njerëzit njohin, me zi presin të të bëjnë qefin, se sigurisht i e tashmë titulari e aty në pjesën e skuadrës, shumë të rëndësishme. Shumë e vërteta se... Joshja është e madhe. Po. Se kur je mirë, kur të hecë mirë, e ke përësysh të afrohen njerës, je mirë, je shumë, po kur nuk je, qështë me thonë, on top nuk je që të qofin gjithë, pas ta e ndjenë vetën shumë kërë, je vetëm, e ke përësysh, po sa përket regjimit, pa dyshim se po se majtë regjimin ashtë diçka shumë e keqe për një futbolist, sepse nuk mund me dhonë performantë se 100% nuk je në formën të anë e matë mirë, si duhet, e ke përësysh edhe, kështu që duhet pa tjetër më kanë strikt në të punë të regjimit, pushimit dhe stërvitjes që i bajma. Fakti që kemë britur pra në familjes tënde, në i mënyrët ja e një dëni në një pytje, jo, sa ka pjesë? Jo, e shokse, të plutëm, a më të bërë një pytje, po, më të bërë. Një sekund, të mërën, fakti që e ke afer familjen, tani, si do që tjetë me makinë, nuk është dhe aqë larkë, pra, e ke më të thjeshtë se sa prezvi, a kanë mundur avinat, rinat, mbështesin, a janë pjesë më organike e profesionit tënë tani ata? Po, normalisht se kur kam qenë Zvicër, kam qenë vetëm. Edhe kam bërë gati 8 vite vetëm, edhe po tash në Tiranë, mami dhe babi im po rinë me mu, më shumicën e kohës, edhe normalisht se kam një farë mbështetje morale, edhe ndinam shumë më mirë, kur kam prind të afër, edhe besoj që kjo më ka bërë mundi shumë më mirë, edhe më rahat këtu. Dhe më rahat, edhe t'ja përshë dhe më shumë në sport, sigurisht e kjo është e rëndësishme. Taulante, të një pytje shpejt shkurtë të fare. Po, Klajd, me qenë si edhe jemi apo ke përsunim vetëm të shënosh edhe kundër ekipit më dobët s'ka rëndësi për ty? Unë jam sëllëmu se qële ekip që më delë për para, du mi bon kohën. Bëj vendimtarët. Po ato vendimtarë janë normalisht se të knaqin ma shumë, sa është gjanë normale, po... Golli më vendimtarët këtë sezon, kërke pas një gol që e veçantë? Atë me Vllaznin, Shkodër që e bërë. Nuk e ti, nuk e thash unë e tha Taulan. E ti e ka bërë me plan, a qajeti me skenar, o do qajeti. Mirë, oke, atë kalëm të këpytjet e tjera? Oke, lojtari që t'ka kryuar më shumë veshtërsi në karrierin në tërsi, nuk është të thënë vetëm këtu në kategorinë superiore, masi edhe jashtë, edhe ai që t'ka qëndruar edhe më afer. Oke, ma veshtërsi, kam lujt. Mërojtësi do me thëmë. Po, kam lujt. Ose që ka kryuar stres në përgjësidit. Po, kemi qenë me Young Boys në Europa League, në grupë, edhe kemi lujt kundër Evertonit, edhe ka qenë mërojtësi djathë Koman. Po, kam qenë shumë i ri, me 17 vjetë do me thëmë kam bërë lojnë aty. Që të përbalësh me Koman, ka që i vogët. Po, edhe kam pas pak emocione normalisht, edhe për atë më ka dogë ma fështirë.
Po sa i përket kush më ka nejtë ofër, po me gjithë futbolistë unë shëshëruar, jam mirë me gjithë edhe... E shok që rrinë më shumë me Ermir Sahitin, kur grumbullohesh me... Po, kur kemi qenë komptarë në shpresë, po, kam nejtë me atë, po, rrinë me gjithë, rrinë me gjithë. Nuk e se kena një tafër. Sa i përket komptarë dhe shqiptare, rrinë me Ramadanin, me Gjim Shitin, ma shumë rrina, ma... Këto i ke më tafër? Po, aty komptarë. Për sa i përket emocioneve, si ishim duke folur për emocionet, me ndonë që ki patur emocionet e tëpruar të këtë skuadër kuqezi, dhe me thënë, unë kur e analizon dhe me thënë performancën, unë kur jam në një emision live, dhe me okej, kam gabuar këtu, për shkak të emocioneve, ose për shkak të presionit, se është emocion i lartë kur luan me komptarë. Emocionin komptarë. Emocionit, emocionit i kemi parë ndeshje, se kur futesh ndeshje që arbitri... Nuk e menon më. Po, nuk e menon më, nuk e gjona se tifozët që aflasin, ose koncentrosh aty të ndeshja. Po, mu i me thonë se me emocion ka qenë debutimi më kundër Andorës, në 2019 me komptarën, kështu që... Qila e skuadrët që ka kryuar më shumë vështërsi? Por me komptarën? Po. Që e ke patër si sfid ose si pengesë? A, jo, nuk e thamë që vështirësi ose penges, po që më ka met mangu pak që se kam bo golin me Kazakistane e shansa. Shumë pranë ke qenë, kështu që... Isha shumë pranë, edhe ajo pak më ka met kështu si pik, po... Edhe sa të ka ndihmuar besimin e Zotë, se shoh që je besimtar? Shumë, normalisht se kur beson në Zotë, dyqysh ndihesh rehat i pastër e ke parasysh, edhe je i drejtë, po je i qetë. Jo besoj, po më ka një mu shumë, normalisht e shumë. Nga Shqipëria, për shumë, ke pasur mundësi përvec se kur shkon për ndeshje, për kështu të eksperimentosh, ose të eksplorosh pak si vënd, tipit verën, dërmi unë, apo veri unë, apo me eftani, që bënë kështu kur nuk e pa tjetër një ndeshje? Delë në pak në për Shqipëria, po përfiton nga rastit që shkosh me një herë në Kumanove, që shkosh atë dhe nga shokët e tu? 6 mujtë e parë, po, kam ikë zërë në Kumanove, po tani jo, se është pak lotësie, ke parësysh është 4 orë rrugë me makinë dhe... Êshtë pak. Po tash, kur isha 6 mujtë e parë, ishte vera, tani është dimri dhe po rikëtu, dalë me të familje, ose me shëqirinë, me hangën me direkt, me dalë, kështu... Gjithë dhe Shqipëria është e bukur, duhet e... Shqipëria është shumë e bukur, po. Ti në fakt i një tatuar shumë të impresionues, i cili ka një pejsaj të tërë dhe në bitë gjitha ka një mesaj shumë të fort. Remember who you are, pra, mos haro se kush je. Të shëqëron dhe e ke si shenjë të cilën do, ku dojë që të shkosh dhe të tregosh talentin të në botë për të reguar se sa krenar je për vëndin nga EPO dhe për sakrificat që shqiptarët kanë patur dhe kanë pësuar në qëto aspekt. Kjo është edhe nënën personale, po edhe nënën e gjithë kombi tonë, gjithë historisë tonë, se që është kemi qenë edhe që nuk duhet me arru gjithë dherë se kush je edhe qka je edhe qësh je kanë. Kjo parasysh edhe për këtë arsye kam bo edhe këtë tatu, remember who you are. Po pjesa tjeder topi... Po, më me thonë që kjo lidhet me mua edhe familjen teme edhe kombin, dhe me thonë, kjo është Shqiponja, dhe me thonë që... Po data 15 nëntorë... Po, kjo është shumë kasht, të aty është një fundit. Dhe me thonë, Darjes shumë, tu është quni vlajtim. Po, njipi, që e kemi parë. Po, njipi. Që ta shofim qikë. Ja, kjo është data. Kjo është data dhe kjo është, dhe me thonë, kalind me ditë lindjen ti, me kalind me një ditë e kemi ditë lindjen. Kemi edhe një foto me njipin tënë. Do e mësoshë të luash futbol? E ke njësur mësimin? Se ti se e besohet, po ja kam vre një 10 topa, kështë në Shqipëri. Po, është i vogël parë, i ka bol një vit, tash, edhe mashallah ka fillu me hec, po e ka topin aty, nuk tërë ditën, dërsa të lodhën me ikë për gjume, është vetëm e topin. Pra, pas ka lindur një tjetër talent në familje. Po, kampion, dalim këtë vit, është e sigurët? Jak. Por siguri nuk flasë, se disja është futbolli, po jemi në rrugë të marë dhe shpesojmë shpesojmë. Shënove ti, fitojmë. Nëse fiton një, qëfar do nga premtosh në i gjithë që ti luash lysh plok të kuqe, ose ku dion, bësh në i qmenduri, ose në i tatuash? Po, pa dyshim, tatuash... Plokët jo, tatuash po, plokët jo. Plokët jo, se besoj që do t'im bjellë, se më kanë rapa. E do t'im bjellë tani... Nena duken shumë njërë. Êshtë mënyra se si ka stiluar. Po, edhe... Po tatuash do e baj pa tjetër titullin edhe... Oke, po staj do jesh brun, nuk do jesh brun. Pra dhe ju futbolistët që ju shenë gjithë bota si seksi, që si mungona, si gjë keni halsi, ju bim flokët. Po futim më një qetur. Po, së në rrinë mirë, pak më do një.
Si gjë, një nga gjërat për shumë që kanë dëgjuar se kam edhe unë shok futbollist, për shumë kam edhe te fiku, unë shumë mik, është që ju duhet martoheni herët në mënyrë që të keni një njerëz që të paktën të jeni stabilizuar. Po, është domethënë si rregull treshi. Ne kemi të pyetë, kështu që e kemi njësoj fik. Është e vërtetë ti mendon këtë gjë? Zakonisht imponohen edhe familja që ju ta bëni këtë gjë sepse ju mban pak më të mbledhur nga pjesa e thon gjithmonë që abuzimet ata që kanë abuzuar, paktën në pjesën e sportit me femrat, kanë shkatruar dhe talentin e tyre sepse nuk i ka bërë mirë. Shumë e vërtet, me atë unë kam edhe shokë që janë të martuar, kanë fëmijë edhe çdo herë kur flas thoj është gjëja më e bukur. Me qeni martuar, edhe me pas familjen që jemi më i ri se je je çështë e stabil, je më i mbledhur edhe dhe i dedikohesh sportit, nuk je shumë i shpërndarur, ke parasysh. Dhe pastaj bëjmë klubin e grave të futbollistëve, siç ishte seriali i famshëm. A ke diçka në mendje pra? A ke një gjetë një vajzë? E kam gjetë një vajzë, po... Shqiptare? Po, shqiptare, po. Po, halo, sa është sigur të asë një gjasë, është herët. Edhe... Shpesoj që të nga shkojë mirë, pëse jo. Shiko, unë e uroj me shumë shpirtë, sepse ti që kure e the, uli pak sytë poshtë, po kure ngritet të shkëllqenje sytë, qëse sytë që e ke me shumë... Qef, po themi, s'po i vejme e mërë tani, dhe ne të urojmë sa më mbarë dhe aqë më mirë. Po të solarin se ka thyja, jo, besoj. Jo, e kam thyja. Se ka thyja, jo, që kur s'ka shkryt, zot, jo, sigurisht. Ha, kemi dhe me temën e dashuris, apo? Jo, nuk duha fare të mbyllë me temën e dashuris, duha të bëj një pyet e në fakt e cila ka të bëj me karierën tënde, dhe me ndoj që është me rëndësishme. Nëse ti e shikon diku vetën tënde, dhe nëse ke një plan ku cili do të ishte kampionati në cilin e shikon vetën tënde të vizualizuar për vetëse. Dhe me kumëtare shqiptarët. Po, normalisht, për e tash të mujë me folku, po dëshira ima është... Dëshira, pra për të për dëshira. Bundesliga, do më thonë, Gjermanie, dhe shpresoj që të dhonë maksimumin. Saja ke për qefin klajde, të fazi Bayern, të Gjermanie. E ke Bayern, në Busvajdi, shka ekipet tjera sot duke? Kamur pa tjetër, i këtë gjitha ekipet në Gjermanie, e super ekipe. Me gjitha atë këtë, atë ke qef. Po, Bundesliga më pëlqenë si ligë. Po, sfidat me komtare në Shqiptare, ose të letim pjesë marje në që janë nga zhuar dhe sigurisht që më. Po, është diçka e veçante dhe shumë e mirë se kur jetë sa miri dhe pjesë e komtarës në nërëse të nimon në karjerë, tjep... Se dhe komtarja është trampolin shumë e mirë. Po, komtarja është normalisht përse që në futbolist. Kemi dhe një vajzë tu që është shumë e apasionuar për sportit, dhe kjo është Nedja. Është e re, është vetëm 19 vjeqë, po e ndjekë shumë futbolin. Po, ndaj vetëm një pyetje të shkurtër, kam si tifozë e Tiranës që jam deklaruar tashma. Ma përshkruaj vetëm me një fjali, atmosferën, apo... atmosferën, më sakt, që ti përjeton gjatë ndeshjes Tirana-Partizani, pra derbi, sa ty mbetet me rakumat e derbit. Normalisht, unë e ndina shumë, ato janë fanatik, se unë ndina fantastik, kur janë ato aty, edhe, po janë edhe ato, Capital Krev, që për neve janë gjithë njëtë tifozit e ke parasysh, po ashtë, pa dyshim se ashtë një ndime madhe për gjithë futbolistët ne, se ne kemi lozë edhe kur s'kanë qenë tifozit tani, edhe tani kur janë. Që në mos e keni pa ju, dy derbi tani që kemi fitu këndër Partizanit, sa tifos ka pas, edhe që fa shtysin e kanë lanë neve, edhe normalisht se ashtë ndryshe pa ato, edhe ashtë ndryshe me ato, e ke parasysh, edhe shpresoj që ti kemi gjithmonë dhe sa ma shumë ashtë i mundër. Ka në një aty të Partizani që t'ka lotë së fundë minojnë qikë, apo se bëjmën për shumë ndishin e fundit më duke të shënoj, ta ulanti jo, nuk ka shënoj. Jo. Në jo atë nation që ishim ne. Jo atë që ishim ne. Po, shkoni më atë. Por gjithës e si, po të mi qenë terë, so, shtu të trajnë. Jo, fitu i Tirana, ne nuk ishim terë. Jo, fitu. Pra, hampë. Edhe në sekundin e fundit. Serë që shkelu në stadium që losë Tirana nuk ka shansë. Jo, ja, që ja fitum, fitum. Ajo është më rëndësi, nuk ka rëndësi se kush ka bo golën, më rëndësi ka që e fitum derbin edhe... Historikisht kam gjukështu se kush e fiton derbin, dhe më thonë shpallat edhe kampion, po shpesoj që tjetë kështu, dhe ishallat tjetë kështu. Besoj që po. Ta marrës ju grëtë një. Ta ulan të lëndërish shumë sot që ishëm e ne, shumë suksese në futbol, dhe pa që një karierë të gjatë dhe të bukur, kemi kuptuar që gjitha të qune që janë të talentuar dhe në gjithë modelet që vinë nga bota, si që kemi diskutu edhe Cristiano Ronaldo dhe Ibrahimovic, po kalujnë të 20-at, kështu që sa më shumë të punosh dhe të përkushtohesh dhe ti fokusohesh talentit tënd, me siguri që edhe ti ke një rrugë shumë gjatë akoma për para. Faleminderit. Normalisht, po, jemi tri, edhe faleminderit shumë juve, ishte kënaqësi ime, edhe kalova shumë mirë. Faleminderit, e shihur që ne. Mirë, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, sepse do të rikthehemi pas pak me një tjetër të ftuar, edhe ai vjen nga bota e modës, i ftuari Santana Çomorës, tani.
Hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.